rënë nata në durës. Dhe qyteti vazhdon të ketë zhurmën e zakonshme të kësaj ore. Po afrohet ora 10 e darkës, por ka lëvizje në për qytet, në për kafeneje shëtitore. Me gjitha të, shumica e qepenave janë të mbyllura. Në fakt, nuk janë hapur prej datës 26 nëntor, pas tërmetit. Zbrastia rrugve në këto kohë është e zakonshme për Durrësin e një dite normale dhjetori, por siç duket, ka njerëz më shumë se sa zakonisht. Ndoshta se vazhdojnë të qëndrojnë poshtë pallateve të ndikuara ende nga frika që shkaktoi ajo natë kur Durrësi u duk se po shkulej prej themeleve. Do të përpiqemi të rrëfejmë një udhëtim në përnatën e një qyteti, 10 ditë pas trunditjes, që i la pas, tërmeti 26 nëntorit. Udhëtimi do të jetë përmes kujtimeve të dy prej personazheve të qytetit, është me ne. Në këtë udhëtim, një figurë dashur për Durrësakët, aktori Xhelal Tafaj. Do të na flas për netet e fëmijërisë dhe djalërisë së tij në për Durrës, por dhe netet e kohëve të vështira të qytetit. Edhe natën e tërmetit, frikën e trishtimin që ndjeu kur pa qytetin tërsisht bosh. Do të na tregoj se si shenjat e qytetit janë zhdukur dhe mbi to ngrihen për bindësha deri në 25 kate. Atëherë erdhëm në këtë zonë ku ka qenë merkato e qytetit, është pikërisht kjo hapësirë këtu që domosht sot është thjesht vetëm lulisht edhe asgjë tjetër. Kjo ka qenë domthonë mbetet në kujtesë sepse domthonë ke parasysh fëmia gjithmonë në Shqipëri të shkojë, të bëjnë çapken lek, domthonë kanë parasysh edhe shumë fëmijë të tjerë, jo vetëm në Durrës, por edhe në Tiranë, që domthonë suleshin ke pazari i ri, domthonë përgjithsesi vetë tregu të ofronte, domthonë domthonë kishte kuriozitet njeriu. Për fat, lulishte, inshallah nuk i shkon mendja, ose më mirë, nuk realizohet ajo çfarë i ka shkuar në mendje që edhe këtu të bëjnë ndërtesë. Flitet që duan të ndërtojnë. Madje thon që është dhënë edhe leja për ndërtim pallatit. Fillimi i bulevardit kryesor të qytetit Durrësit. Një tjetër personazh që e do shumë Durrësin, Gazmendo Keta, që kurrë nuk ka menduar ta braktis. Nëse para 5 vitesh apo diçka më shumë e kisha po thuajse të pa diskutuar faktin që unë nuk do të largohesh ndonjëherë nga ky qytet, edhe sot e kam, por sot nuk e kam më akoma me atë pasion, me atë dëshirë, me atë dashuri për qytetin, për mënyrën e zhvillimit. Unë vazhdoj ta dua njësoj qytetin tim, por është nga ato le të themi dashuritë e verbra. Nëse unë do të hiqesha nga vetja faktin që kam lindur dhe jam rritur këtu, nëse do të kisha mundësinë për zgjedhur, besoj se nuk do ta zgjidhja në qytetin e Durrësit. Fatkeqësisht në këto vitet e fundit qyteti i Durrësit ka humbur krejtësisht fizionomin e tij. Unë e kam vështirë ta njoh më qytetin tim, nuk ka asnjë shenjë, nuk ka asnjë pothuajse asnjë objekt më që të kujtoj atë Durrësin e këndshëm, të thjeshtë, me ndoshta edhe pavarësisht se godinat një pjesë e tyre mund të mos kishin atë madhështinë apo këtë mërmërin që është synuar të vendoset sot, por kishin një diçka tjetër më mikpritëse, më të ngrohtë, që e bën një qytet më të prekshëm për banorët. Do të na rrëfej, çfarë i ka dhëmbur më shumë nga zhdukja e shenjave të dikurshme të qytetit? Për hirtë vërtetës janë shumë. Më ka dhimtur fakti që
rruga tregtare e Durrësit, e cila fillon që nga bashkia dhe zbret në drejtim të portit të qytetit, nuk i kam ato kaldrëmët, të cilët gjykoj se me një mendjeleci, dhe me një ignorancë ekstreme u hoqën dhe fillimisht u zëvendësuan me asfalt. Gati-gati aty u shëndrua një si pistë avioni, ai bulevard i cili kishte shumë gjëra që i thotë qytetit, kishte një lidhje gati-gati shumë harmonike dhe me amfiteatrin. Na tregon brengat për shkatrimin e qytetit. E niste lulishte një maj, mbi të cilën është ndërtuar kjo godinë shumë katëshe. Kjo është një nga pikat orientuese të qytetit. Ky rrethrotullimi këtu, apo ky kryqëzimi, njihet si një maj. Aty ku tashmë është kjo godina e re, ka qenë një lulishte e cila aso kohe quhej lulishte e një maj. Dhe le të themi në jargonin e dursakëve të vjetër, kjo pikë vazhdon të quhet akoma si pikë takimi ku do takohemi tek një maj. Prej datës 26 nëntor, menjëherë pas tërmetit, Oketa është në terren si inxhinier ndërtimi për të ndihmuar në konstatimin e dëmëve që janë shkaktuar shtëpive dursake e pallateve të vjetra dhe atyre shumë katëshe. Ka inspektuar qindra ndërtesa. Presioni i jashtëzakonshëm për ndërtime, shumë katëshe, bëri që qyteti të mbipopullohet vend dhe pa vend. Dhe sot, për shkak të këtij presioni, për shkak të parave të cilat duhet ta pranojmë hyrë nga të gjitha anët, edhe në ndërtim, qyteti Durrësit vuan më shumë se çdo qytet tjetër pasojat e tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit. Në sheshin e qytetit, si kudo tjetër, kanë ndryshime drastike, të cilat kanë qenë dhe janë kaq të padëshiruara për dursakët. Më mungon ai bulevard, më mungon ai shesh qendror i qytetit i cili, siç thash, pavarësisht se nuk kishte këtë shkëlqim mermeri, por kishte diçka më të ngrohtë, më intime, kishte një lidhje harmonike me muret e Kalas. Ka pasur disa simbole fare të thjeshta, spirancë, zinxhir, cilët simbolizonin lidhjen e qytetit Durrësit me dedin. Siç do ta shohim kur të mbrim aty, tashmë këto simbole janë tjetërsuara dhe janë zhdukur fare. Kanë mbetur vetëm fotografitë, sepse sheshi është transformuar dhe zhdukur memoria historike. Ndodhemi në qendrën e qytetit, në pjacën, pra vendi më i dashur për mua, sepse jo më larg se 100 metra është shtëpia ku unë jam rritur. Pra kuptohet që fëmijëria ime, rinia hershe e imja ka kaluar pikërisht në këto hapësirë këtu, duke luajtë. Edhe mbaj mend që këtu ku sot ndodhet prefektura, që ka qenë ish komiteti i partisë i ndërtuar në atë kohë, ka qenë një lulishe, për një lulishe mjaft e bukur dhe mjaft karakteristike për Durrësin. Me urdhër partije u prish ai lulishe, sepse do të bëhesh një godinë sa e shumtuar, por aq edhe pa vend, sepse domun erdhi në një vend, në një pozicion që duket sikur e mbyste këtë shesh, më kupton? Që kishte një karakteristikë të vetën, jo vetëm se ishte në faqe kodre, edhe kodra sipër lexohesh jashtëzakonisht bukur, domthon, por kishte një karakteristikë tjetër për Durrësin si qytet bregdetar, sepse e gjithë bordura e lulishtes ishte me një zinxhir hekur, kuptohet, me hallkat e zinxhirit të trash, edhe me një spirancë në mes. Thash, më karakteristikë për qytetin e Durrësit jashtëzakonisht e bukur. U prish. Mallin për fëmirinë e rinin, ai e shuan në këtë shëtitore, që është quajtur gjithmonë rruga tregtare. Është ndër të paktat vende
që i kanë shpëtuar betonizimit. Jo thjesht vetëm kujtimi, po edhe për faktin shqyqyr që të paktën kjo rrugë është ruajtur. Ecim në për shëtitore për të shkuar tek toria veneciane, së cilës tani ia zëfrymen velira e famshme. Masivi madh me beton. Ja, tora. Tora kam një komplet e zbuluar. Dhe më është një katra ur në binin time, edhe urbanistike. Edhe urbanistike, më. Nuk e di me këto kthesa, këtu të voglet, këtu nuk... Ka pasion njëra që kanë njëllë autobus me të huaj. Nuk kalojnë dot. Nuk e di si qa zidhje. Atje poshtë ka bërë një nën kalim, pra ndaj ka dalë edhe më kurrisë kjo, ka bërë një rrugë drejt, nën kalim atje dhe... Këtë pjesën tjetër ka zgjidhur në këtë formë, që është kjo shtek. Kjo është gjendja e këtij qyteti, edhe është ajo që të krijon atë lloj trishtimi që të pikon pastaj. Kur pa të boshatisë i Durrësi, pa dyshim që ndjeu frikë e trishtim, i kishtë ndodhur ta kishte kështu të boshatisur vetëm në një film. Dita e premte, kur fillon të qarkullohen fjalë, nuk e di, o zotë, u ngarkuan njerëz sa shumë sa, o burra, të hikim. Edhe kur kam dalë në darkë, ma herë se sonde, do të shkoja për të një agjensi për të pytë, një shokun tim, për të më rezervu një dy vende për më po gradecë, sa ti shkova të këtë camiq. Po pasha zote, nuk e di, një trishtim më zuris aty nuk ta gjemendja. Qyteti bosh. A i majinon do të një qytet bosh, edhe nuk e di sepse më shkoj mendja pasaj në një film që kemi bërë, duhet këtë jenë filmi i fundit, besoj, i periudës e komunizmit. Është gjiruar të kë amfiteatri. Evokonte një periudhë të kohës e Gjermanit, që është një ngjarje që ka ndodhë realisht në Durrës. Gjermania pa boshatis, nuk e di, në dëndet kap të këto grupet komunisë, me sa duket, nuk e di se shka qenë një histori e kësaj natyre, edhe e boshatisit gjithë Durrësin. Jenë shpërngullë gjithë qyteti, të shi imaginoj një qytet bosh. Si të gjithë Durrësakët, Xhelali është kaq i trishtuar për ndryshimet që ka pësuar qyteti bregdetar dhe po aq i pafuqishëm për të ndaluar dorën e shkatërimit mbi qytet. Më dhem në shpirt, sepse kam gjithë jetën time, ashtu sikurse pjesa tjetër, kam jetën time në këtë qytet. Edhe jam bërë gjithë të, nuk e di. O Zot fali këto njerëz që e shfytyruan qytetin tim. Nuk di shëtë. Shëtë marë. E vazhdojmë udhëtimin ton natën në për Durrës, për të parë çfarë ndodh në për rrugicat bosh të qytetit, sepse ka kaluar mes nata dhe tani të gjithë janë kthyer shtëpive të tyre. Ndeshim në përrrug, makinat e punojnë si të pastrimit të qytetit. Njëri prej tyre afrohet për të na thënë se qyteti është i qetë dhe pa problem. Jo, qetësia është, policia është rregull, lëviz, gjithë natën kemi policinë vërda. Po njerëzit lëvizin? Ka lëvizje, po nuk kemi qetësime, me në s'kena pas probleme. Keni parë ndo një që flej jashtë tani këto ditë? Në për makine? Po, njerëzit vazhdojmë flenë. Për sy, këtu ke muzeumi, të stadiumi, vazhdojmë flenë akoma. Në tregon se si atë natë të tërmetit, ishte duke pastruar në këtë rrugë dhe vrapoj për tek banesa ti, ku kish lënë në gjumë fëmijët. Të neshim të punu të muzeumi, edhe nuk e një për pjedhim. Sam qanodhi, ku luni që i për në mësaj, kuptum që ishte tërmetë. Këna ikë shpinë, pastaj në rënë 4 fillopja jo, e forta. Ikët në shpi? Po shu ikëm në shpi, se kemi fmit në shpi. Sa shkolla në shpi, shqyqy që ishim aty, mo një dimo kalamojt në zora për jashtë. Në zora fmit për jashtë, se bon, bon shumë do, mu shema në shpijat, u bon shumë keqë. Ecim në përrugica, ka makina të parkuar e poshtë palateve, në për të cilat, shua ndo një dritë të ndezur.
i gjen shumë patrulla policie në rrugica e Shesha. Është ora 2:30 pas mesnatë. Duke lëvizur në për qytet, Shesha nuk ka më aq shumë njerëz që flën në për makina, por ka ende njerëz që flën në për çadra. Është njëra prej tyre, ku po flën dy të moshuar, banesa atyre ndodhet në palatin përballë, dhe duke të dëmtuar. Bashkia ka shpallur të pabanueshëm për momentin. Ku të shkoj? U dalë në shtëpi, kam punuar jetë 65 vjeç burr. Kam punuar jetë gjithë edhe në shtëpinë vetëm. Në spitalin e qytetit është gjithashtu qetësi. Për rreth 30 minuta që qëndruam atje, nuk pati asnjë urgjencë. Ndërkohë shfaqen në rrugë punonjësit e bashkisë, që kanë nisur të vendosin dritat e zbukurimet e festave, sepse qyteti do të festojë. Edhe pse me dhimbjen e pasoja që la pas tërmeti. Nëpër qytet nuk gjen bar apo restorant hapur. Ka mbetur vetëm një kafene, që qëndron 24 orë hapur, atje ku mësojmë se si ka ndryshuar jeta natës në qytet. Nuk ka lëvizje, se duke të janë dje më rëhatë atje, kam fëmi, për sigurinë në fëmive. Jashtë qytet? Jashtë. Edhe unë vetë jashtë isha, kisha dhe fëmi jashtë. Edhe i sola të njësë, se nuk është se do t'i mash një muaj, dy muaj, se këtë gjë nuk vjetë, po. Isha amë, shpesem që mos nëllë mu. Sa ndodhë të ditët e tërmeni, apo ditët e para? Katastrofë, dhe. Ju qëndruat këtu, bashkë në këtu? Tu isha ditën e parë, pëse të nesmën, pas të nesmën, ose filloj që rranë 12 drekës, ati përse që u milën gjithë që pena, u vrejt koha, filloj si tim stuhije. Edhe u larguat të pak? Normal që se jam të rrimë me tërmeni. Qyteti bëshëtisëm është, aktualisht e përme. Po afrohet ora 3:50, koha kur ndodhi tërmeti 26 nëntorit. Pa pritur, nisin të shfaqen njerëz nga rrugicat që i drejtohen shëditorës drejt portit. Një zonjë na thot se përse është në këtë orë në rrugë. Dalim herët, dalim nga deti, nga Volga, me shoqet, po, me familjarët. Nuk ka lidhje me frikën nga tërmeti kjo? Po të shi, frika është dhe i qik nga ka ngellë si obi se ora 3:30 që raj tërmeti madhe dhe... Na ka ngellë, edhe do na ngellë i prapë, deri sot. Shumë u tremë. Dal nga dal, nisin të lëvizin edhe makinat. Shtohen edhe njerëzi që dalin nga rrugicat të ndryshme afër sheshit, kryesisht tek rruga tregtare. Nisin të hapen kafenet e para, po afrohet agimi i ditës së re, bregu të detit, po shtohet lëvizja. Ka zbardhur drita, dhe qyteti nis të gjalloj. We'll be right back.